si se si t'japin pak fjalën djalit të cilët kemi këtu. Atë Lorenti, ke 1 2 3 goca të cilët sepse arpa dha dorëheqin për shkak të pjesës të tyre. Ndoshta dhe vyn. Okej, ta shohim pak më mbrapa. Nga 3 gocat këtu, cilën nga këto mendon që të bësh një takim? Edhe Elhamia? Po po. Jo, jo, nuk e dha. Atëherë po, meqenëse se Rafaela, faleminderit që ma dha fjalën. Faleminderit juve. Respekt për kreçikat. Po. Po, meqenëse se po, s'ka problem. Përderisa jemi këtu me një format till, besoj që do të më njoft karaktere treja. Po. Lloj-lloj karaktere. A mos ndoshta ty të njohin për karakter të ri dhe ndoshta edhe ty të vlerësojnë dhe vetëm nga buzëqeshja apo ndonjë pjesë tjetër? Të pa zbuluar. Din të shka të. Duket më i sinqert nga gjithë. Duket më i urtë, po. Nuk më duhet një burrë i urtë, jo një burrë i shtirë, për shkak të zërit. Po, atë po, po, ja, se ndërprer pak. Të tjerë duken pak playboy. Ky duket më solar, më i sinqert, mendoj se edhe nëse krijon raport me dikën, do ja kthej në të njëjtën mënyrë. Okej, ja ta dëgjojmë djalin, edhe jetë lutem Larem. Po, takimin e parë kisha zhvilluar me Juven. Qëpse nuk kishin me të në hatër tjerat. Përpse ju me njoftu këj qikat për qëta i na onë qëtë format. Okej, pra, e je pëlqimin të në kundret juvit për të bërë takimin e para. Okej, gjithësësi. Kalem të Keneti. Keneti, ku i shef këto 5 vajza? Ose ku e shef vetën ndër një nga 5 vajzat? Atër vajzat më duken shumë simpatike të gjitha. Përse për kësë vajzës dytë nuk e shohë vetën fare, sepse filloj duke ofendu qunat edhe po më duke shumë arrogante. Po, po, ofendove djalin këtu pa e një fare, fillove të ofendu. Ti pas, ke të ofendoj një riku fare e rrath pak, ofendove dhe djalin këtu nikin. Që që skeva, skeva si e pa e një orë, dikë skep se ofendo pare. Skep se plas që unë i keq, e në ti ku se një, skep se i të shof fjallet pare, nuk e shof pare të bajzën e dy. Kurse me 4 gotët e tjerë, me ndoj që në qofë se më zjetë në njëra me gjithë shef dhe kisha panu takime. Pra, me 4 tjerë të pranon, ndërsa më arbe nuk e pranon. Ka, do kisha të shumë një fjallë. Atër, kalem tek Bardi. Bardi, ku e shef vetën ti tek 5 gotët? Una, ta së njonja. Tek asë njona. Arsia pëse asë njona? Se arsë për fond, për fond. Ti ke arë për fond, më një? Bëse që ke kanë arë për qatë punë. Unë kom gjithë arë për dashëri me gjithë. Nuk besoj. Unë nuk mendoj atë. Gjithë se si, kalem pak në publicitet. Përshëndesim edhe falendrojmë sponsorët tanë të cilët janë Opal Dent, Fellini Zvitpull, Simona Medicare, Iliona Aesthetic Laser Center dhe Brands Lux. Atë e rikëthemi përsëri në studio, tek e cila është It's My Love, edhe me prezentus moderator Pupën, opinionist Azemin, opinionistin tjetër indëruari Avni, edhe konkurentet në ra. Gjithsesi, atër, duhet kapëm pak me Juvin. Juvin,